Kryebashkiaku i Fierit Armando Subashi vazhdon të jap tender miliona euro Renato Salit, të njohur si Renato Çami, eksponenti i botës së krimit dhe kreu i një bande me shumë dosje penale për vrasje, financim vrasje, shpengmarje, gjobvënje, grabitje me dhunë, trafikim droge, femrashe armësh dhe pastrim parash, i cili prej një viti është marrë i pandehur nga SPAK. Por Kryebashkiaku Armando Subashi nuk po pyet as për vendimin e Altin Dumanit, duke i dhënë para 4 ditësh firmës AGA1 SHPK të Renato Çamit, një tender tjetër me vlerë 1.1 milion euro me TVSH për furnizimin me karburant të bashkisë së Fierit gjatë vitit 2024. Edhe ky tender, të fortit Renato Çami, i është dhënë duke i qenë vetëm ai pjesëmarrës në tender dhe oferta 99.99% e fondit limit. Siç i njëjti tender në vitet 2021-2023 është në vlerë 900.000 euro, 1 milion euro e 1.5 milion euro. Në afro 9 vitet si kryetar bashkie i Fierit, Armando Subashi i ka dhënë Renato Çamit afro 20 milion euro tender, 11 leje ndërtimi dhe i ka dhuruar reshitur për 5 lek disa troje, toka, plazhe në Seman e zona të pyllzuara. Më 28 shtator 2023, drejtuesi i SPAK Altin Dumani, tase mbështetur në dëshmitë të penduarit Nureddin Dumani, ka nisur çështja penale numër 75 fraksion 2 për të fortin e Fierit Renato Çami, me prova për disa krime, sidomos si financuesi 1.2 milion euro për vrasjen e trafikantit Ben Çimia dhe kundërshtarit Endrit Dokle. Mirpo Kryebashkiaku Armando Subashi vazhdon i jep miliona euro tender Renato Çamit, duke shpërfillur vendimin e drejtuesit të SPAK Altin Dumani, ligjin antimafia dhe marrëveshjen Shqipëri-SBA, që detyron institucionet e entet shtetërore të mos u japin fonde e pasuri publike individve dhe grupeve të botës së krimit. Pasi ish drejtuesi i SPAK Arben Kraja, e hoqi Kryebashkiakun Armando Subashi nga dosja e landfillit të Fierit dhe e shpëtoi nga burgu, siç duket, përveç se Subashi merr pjesë nga këta tender, pas ka marrë garanci paprekshmërie edhe nga drejtësia e re, ajsa nuk pyet as për drejtuesin aktual të SPAK, Altin Dumani.